në ndishtni në kanalin tonë në Youtube duke bërë subscribe. Qëfar në do të ndodhë me motin gjatë fundjavës, meteorologu sa so por në parle në 4 vite është? Meteorologu Hakil Osmani ka deklaruar pak më parë se temperaturat e larta kanë qënë shkak për zjarët në vendin tonë, ndërsa thekson se në fundjavë do të kemi rënje të temperaturave, fundja po të të silë sërish një rritë të letë me një dherë në 2 gradë, jo vetën vlerat maksimale kanë qënë problematike, por edhe ato të mbrëmjes dhe të mëngjesit. Ky korik ka qënë më nëzeti se vitet e kaluara. Fundi korikut ka silë edhe vlera 23 gradë, që është vlera më e lartë në 4 vitet e fundit. Në 15 ditë që në 2 të gushtit, pritet stabilizim, duke qënë se temperaturat maksimale mund të shkojnë dhe në 35 gradë Celsius, nuk përjashtohet mundësia e valëve të të nxetit edhe në 15 ditën e dytë, nëse prekemi nga vala afrikane, është prehur Osmani. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.